Zoti Timote. Qërë dëroni, zoti kom? Të rahurit të naval, mua më mërësit. Më falë. Për së mund të lezoj, më qani kokën. Po më falë, qëtëra më falë një jatë anim baro. Ore, koronat! Zoti, qëkimi një të kështim? Zotëri Kondi, zdoj të bëj më zhurë. Qëfar harbutër që njeni? Zdojni që ti jep një funësat? Zotëri vërdi në dritur, po nuk për e shikoni se qëfar përbëj? E që përbëni? Unë baroj së ndre gjuri këpucët uaj, atë vjetra. E bukur, e bukur forte, Sonja Gertrud, Sonja Gertrud. Që më urdroni, zotikon? Sonja Gertrud, sikur të dëgjoni të ataj që lezoj unë, është një kryeve për. Do tjetë në një kalzim, besoj. Do i gjë filozofike? Uff. Me sigurin do një vjersh e bukur. Jo. E po që është pra? Një gjë forte bukur, e mrekullushme, e marë nga frëngjishtja. Dhe gjoni, është një novelle nga to që në gjonë popullore quhet prallë. Do një ta të gjoni? Me kënaqësis do t'i kërë. Shumë një atyre. Që hëmë ba të shkretën? E i malkuar, lezo ke prala, a? Do t'ilua ka një per, të buku shumë, me kujdo është këper. Filohat, të rikë një përsëri me qëkiq? A, në qëfë se zdoni t'ju vëtakune, zotëri, për dajtë, no? Dështoni, shumë mirë, dhe gjoni, zonja Gertrund, dhe gjoni, shumë mirë. Në ishte një herë një vajzë, me një bukuritë të tila që, dhe, qëp! Papushoni, ose shkoni punani në vënd tjetër. Fali, zotikon, po unë paguaj qira këtu dhe nuk kam ku të gjej vend më të mirë se ky. Të veni një djallë, me këtë të malkuarin, havan, të s'mund të leconi, nuk më të duroj njeri ju. Ika. Zonja Gertrud, do të vija të brenda, do të gjoni se shpijes. Që jenë mrekullushme, kja është, herda. Të shkojmë atë herë të presim zoti Komti. Uhë, dhe kjo zoti Komti. Gati, tre, katër. Dir të balkoni, o vashinore, zemra e ime, po të kërkon. Dir të balkoni, o vashinore, Candida!
Era shkaqinga fyre. Më vjen shumë keq. S'ka gjinë dashur. Era shkëvitër ishte. Po jam në shkaku se. Po mos u mërzisni për këtë. Ma jepni rashk. Më lu papshim, zoti barist. Më lu papshim. Më lu papshim. Murak. Zotri. Shkoni, shkoni për para dhe më prisni në të dalë të fshatit. Unë tani do të vi. Po ta vrisë një korë në kotë kemi për të vrarë kumbuj dhe jo e gërsira, zotri. Shko, shko, Murak, se erda. Zyrdan. Zunja Suzanë. Zunja Suzanë. Kush është ai që më shqetëson? Oh, zoti i varish. Zonja Suzanë, kisha një fjalë me ju. Mund të hym në dyqan? Po si, urdhroni, zoti Evarist, urdhroni, ju lutem kaloni. Si, akoma s'ka ikur zoti Evarist? Jam kureshtare të di përse. Mos u ankoni nga unë, ju siguroj që u avash e rashkën me çmimin më të arsyshëm, pa shikoni sa e bukur është. Më vjen keq që s'je pak më mirë. Edhe mua keq më vjen. Po nuk kam tjetër, as më të mirë dhe as më të keqe. Kjo ishe fundi që më kish mbetur në dyqan. Urdhroni, zoti Evarist. Shumë mirë atëherë. Jam i shtrënguar, prandaj dua do ta marr. Ju faleminderit, zoti Evarist. Mendja ma thot se e doni për ndonjë dhuratë. Ajo është e ditur, nuk do ta merrja për vete rashkën. Zonjë Zeskandida. Përse ju shkon mendja se rashkën do t'i jap zonjë Zeskandida? Pash që u thie saj, prandaj. Jo, jo. Erashkën e dua për tjetër këndë. Mirë, zoti Evarist. Je pjani kur të keni dëshirë. Mua asë që m'interesojnë fare punët e botës. E, s'ti interesojnë, po kërkon që ti dish. Po këtë radhë nuk ja dole do t'i ta mësoje. Gjanin! Oh, zoti Evarist. Gjanin, doja t'i lutesha të më bënit një nderë. Oh, po qështë ajo fjalë, zotri, qështë ajo fjalë. Urdhëroni me se mund t'u shërbej. Zonjë Skandida, ju fyë rashka sot në mëngjes. O, oh, sa kejsë. Dhe unë i kam bërë një tjetër në dyqan. Po shumë mirë kini bërë, zotri. Mirë, po dua që juve t'ja qoni fsheura. Fsheura? Po, fsheura. Ku e kini rashkën, zotri? Në gjep. Ma jep një shpejt. Shpejt, po të mos në shohë njeri. Mere Gjanin, por të lutem me kujdes. Lerë mani mua në dorë këtë punë, zotri, dhe vos dishoni fare për të. Miru papshim, Gjanin. Miru papshim, zotri Evarist. A, Gjanin. Urdroni, zotri. Ju lutem kini mendjen. Me shumë kujdes. Edhe ju, për mua. Miru papshim. Miru papshim, zoti Evarist. Ja ku që ka prapë në të ratë. Si kur t'ja thosh ja dotë. Zoni za këndida. Që kuptim nga i si edhe t'ilë? O s'desh i valë që të më përbuzë? Jo, jo. Nuk është e mundur. Ajo e di që unë e dua. Po dhe unë e di që ajo më do. Tani e kuptoj se ç'do të jetë. Sonja Gertrude do ta ketë parë. Do ta ketë vrejtur. Po, po. Kështu është. S'ka se si t'jetë ndryshe. Po duhet t'ja themi zonjës. Duhet të mos ta marrim fshehura. Oh, zoti baron, ç'thoni, do të vini përgja? Të them të drejtën sot, nuk kam qef të vi përgja. Jam i lodhur këtë ditë. Bëni si të doni. Atëherë po shkoj vetëm. Aq më mirë për mua. Se do të kem kohë të përvoj fatin me zonjën Candida. Punëra të rëndësishme, të fsheta të më dhame, zotin Evarist. Po qëni ju këtu edhe që punë keni ju me mua? Po të mos kisha punë, nuk do të flisë një zonjush. E ju s'keni të bëni fare me mua dhe s'keni asnjë të drejtë mi mua. Në mos kam të bëj fare me ju, do të kem të bëj sa më parë, zonjush. E kush ua ka dhënë këtë të drejtë? A, më ka premtuar edhe më ka dhënë fjalin ai që mund të jap edhe që ju ka juve në dorë. Vëlla, ndoshta. Po, vëlla juaj, edhe do t'i flasë për të fshetët, për pëshpëshet vesh më vesh, për dhurat. Da, të ndalni, zoti mirë, shtë drejtë kini ju mi advajzë. Ignise, s'kam për t'ju dhe në logari juve. Logari do t'mi japë shtë zbëndi, more vesh apo jose.
gospodi, që kishe gjitha të të fsheta me zotin e varisën, e? Ma lini të qetë të dy bashkë, edhe mos më qëllë kokën. Qëtë da, zotin e varisën? Hajde forë, qëtë da? Djalin që të marrë nga. Ashtu? Tani do të gjeju nëse qëfar të da. Zonja Suzan, zonja Suzan. Që dëshëroni koronat? Më thoni ju lutëm, që bleu të kjo zoti e varist? Që bleu të kun zoti e varist? Po. Bleu një e rashk. A dini një gjithë që i dhuroj gjaninës? E që mund t'i dhuron të tjetër përveç e rashkës? Nuk është e vërtet as pak. Panzire të shikojnë pakës këtu atë e rashk? Juve nuk ju duhet kjo punë, gjaninë. Duhet ta shikoj unë atë rashk. Jo, jo, Xhanin, duhet ta shikoj unë atë rashk. Të lutem, tregu mua se unë do të shikoj. Po, kush ka të drejtë ta shikoj atë rashk? Ti apo unë? Hajde të shikojmë kush ka të drejtë. Hajde ta shikojmë. Hajde. Hajde këtu ku vetëm. Hajde këtu ku vetëm. Dalni. Hajde. Dalni do të rrim. Po dalni do të rrim. Për shkakun tuaj. Për shkakun tim. Se jeni tash e thënë ju. Unë thashë femeve, atë më qëndro pa më shëtë. Pojki, pojki, se së më kahije. Se së kahije? Zheni fshatark dhe sileni tamam si qeni. Do anë po të tregojnë të fshatarkën mojë. Gjavin mos. Hapë më rrugët? Jo, duhet shojë rashkë. Unë s'kam e rashkë. U, si s'ke... Qëfar ju dhe asot tje varistë? Ju them se kjo është një hërbëdërit. Gjanin, më takon mua të ati. Jo, jo, më takon mua, Gjanin. Gjanin! Për shka ku duaj? Nuk kam frika as pak nga ju. E po, Gjanina do t'jete ime. E jo, po. S'ka për t'jën kur. Po. Dhe si kur t'bëj vaki një gjeti u par zotin që është një që... Ma, që jam këto kësënimi? Po e di se me këkini të pëni? Unë jam njeri ndeshëm dhe mënjojnë gjithë gjithë. Ja, po unë që jam unë? Pas më duhet fare. E unë jam një gjaftori ndëruar. U, gjaftori ndëruar. Pse thua pas kam zërsyn, e? Nuk jam unë a i dyshon mik të gjë, jo. E kush pra? I tërë fshati. A, miku im. A, miku im. Për mua është dyshon njeri. Se nuk shes shual të vjetër për të ri. Pas unë nuk shes ujnë për verë. As delin për dash të trellur. As danatët dhe vjetë macet e botës, e ti shes për shqera edhe për lepuj. Krespin! Krespin! Petohen për sotin që është një që... A që? Të dalë ku të dalë! A të dalë ku të dalë! Ska vec? O, ska vec. Të dalë ku të dalë! Të dalë ku të dalë! Ska vec? O, ska vec. Ska vec! Ska vec! Po, ska vec, kjo më duaj! Të dalë ku të dalë, hajde! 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 Mashni! Mashni, e të pëllëse! Ju nja burdër! Nja mërë kondi, rokala! Ju lutem shumë! Ju nja burdër, mashni! Shtë të bëj? Shtë të bëj se si aprish do të zotit kondi pa lëkurën e kokës këpuc, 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 këpuc! Po, po, dhja për ndërë zotit kondi, se ndryshe do të ti kisha pluar brinjit për zolla të këta... Ju lutem shumë, mjaft me për zollat, mjaft me për zollat! Hajde, hajde, hajde futu një brenda ju të gjithë, hajde, hajde futu brenda, hajde, hajde lërgoni, hajde! Jam unë edhe nuk ka nevoj për asjeri, hajde, hajde! Cili është shkaku i grindjes suaj? Hajtë, flisni! Do të them, zotëri. Nuk e kam për turp të them në sytë botës. Unë dashuroj Gjaninën? Edhe Gjaninën do tjetë imja! Luftë dashurie! Bam-bum! Dy kampion të kubitit! Dy tri malakmonjes të Venusit! Të perëndeshës e bukur, të shtëpive të reja, e? Po që se doni të tolleni me mua, zotri? Hajde, hajde këtu, hajde këtu, zot. Qështja është me shumë rëndësi fortin dritur, ju siguroj unë. Aj, kuptoje, kuptoje, ju jeni dashuruar edhe jeni kundërshtar. Dreqi, dreqi e marë, shikoni, shikoni qëfar gërshetimi. I për njënë tërë për halës që i lecova zonjës kërtrut, të gjoni.
așu. Na iște një herë një vajë, me një bukuri të tillë që... Në qovë se më lejoni mua, zotëri. Ajde, ajde këtu, ajde këtu. Në qovë se më lejoni vete të mbaroj këpucët tue, atë rjetë. A, shumë mirë, shumë mirë. Shkoni edhe shikoni që për nesër në mëngjes të jenë mbaruar plotësisht. Edhe si të mos të mos jenë ndrejtur me shumë të vjetër. Do vite kjo të marrë shuotëri. Shikur, zotit, unë si jam azarnoj njës këpucësht. Ajë s'ka pucar. Në më dhe se si një këpucar, do vi të marrë shuol kalli, shuol macëje. Mjau, mjau, mjau. Qëpar tha për macët? Mos na jepni që të hamë, mi shumë macëje. Po, zotri. Jo, zotri. Unë jam një gjelëtor ndërruar, jam një rindërshëm. Aji, ko këmaz më bje një qafë këtë për tje. Ashtu, se kjo shkaktohet nga dashuria, nga rivaliteti. Pra, ju e doni qaninën, e? Po, zotri, ma dje mund doja të kërkoja mbrojtjen tuaj. Mbrojtjen time? Po. Mirë, mbrojtja ime është e bukur, mbrojtja ime... Oh, është e mirë, mbrojtja ime, është e levertishme. Nuk më thoni, koronat, si gjendeni me verë, kini siguruar në pak të mirë se vje. Verë? Verë. Kam një verë, zotri, nga më e shishmja, nga më e mrekullueshme. Në qovë sot vjetë e mirë juaja, do të bleje, do të bleje ca edhe nga ju. Nuk më thoni tashti. Sigur të fjallosesh a njerë unë me vajzën, edhe me këto mënyrat e mija. Ti mbusha mendje? Në base mënyrat tua e do të fengje në të pjetime, zotri. Po fundi, ajo duhet ju marë juve për burë, shto me thënë ajo. Po, do të duhe se, një disë meje dhe ati i Krespinit. Nuk ka krasime, një burë si ju i matë, një burë si ju i sjellë, një burë si ju i ndershëm, i ndershëm. Fort i ndritur, do kini mirësin të provoni atë verën time të mrekullueshme. Në shtëpinë tuaj, në shtëpinë tuaj, hysi në shtëpinë time. Oh, Gjanin, dy tre fuqime verë, nuk do të më ven humbur. Nuk jam e qetë, po smura vesh në ingje. Pashe varistin që doli nga dyqan lesha. Pasta e shkuj ke Gjanin, me sigurit diçka i dha. Dua të shonë të disë zana të më tregoj. Po mirë të tëna ime, nuk duhet të zësh bezburave pa njërë mirë. E mira, unë e mira. Po sigur të më dali pa pes. Po është dashurje e me parë, s'kam dashuruar njeri përveç ti. Oho, zonjë Zakandida, nderimet e mija të prulta, zonjush. Mirëdita, zonja Suzanë. Mirëdita, zonjush. Qëpër nga puloni do një gjithë të bukur? E, që të bukur, moj zonjush. Ja, po ndrejt një skufo. Oh, sa i mirë si qëngërka. Po për të shitur e kini? E, për të shitur, zonjush, për të shitur, po zoti e di se kur. Po më të kemu nevoj për një skufonate. Po tjetë për juve, kam të gatshme shumë të bukura, vete ti marë. E, ka ko njërë tjetër? Mos dëshëroni të uleni pakës? Po ju? Edhe unë do të ri, urdroni ju lutëm ulluni. Faleminderit, zonja Suzanë. Ju them të drejtën, zonjush, më vjen mirë që begenisni të rini me mua. E po? E morët vesh atë për leshjen që ndodhi sot në pazarë? Që është e vërtet atë gjuva një zhullë, një zihje, biles më thanë se Koronati dhe Krespini do një të rjesh. E përse, pa zonjush, për shkak të asaj mostre, për shkak të asaj gjevahireje. Po pse? Përse? Për gjelozimi distyre. Për gjelozin daj zotit e varis, zonjush. Për gjelozin daj zotit e varis? Po mirë, besoni që zotit e varis të këtë dojnë simpati me Gjanin? Jo, zonjush.
un lucru de gjë. Po ama përderi sa gjeltori dhe këpucari kanë gjelozimi di styre, po do të kenë arsyet e veta. Ashtu. Të më falë një zonjush. Mos bëra gjë ndo një gabim? Në lidhje me çfarë? Jo, po thash se mos valë një diste edhe, zotit e varis, ka ndo një lidhje dashurisë. Po zonj, ma jo, e di si është puna, e njo se na vjen nga një në shpi. E ka të një orë, hava ime. Ah, e po atëhere, zonjush, do t'ju them të vërtetën. Të më falni, pun me ndoja se mi disjush dhe zotit e varis, po? Ishte një farë lidhje të ndershme. Po ama sot pas i erdi në dyqanin tim, e hoqa këtë mendim. Ka qënë sot të kjo zotit e varis? Ah, pas i zonjush, ishte. Ishte dhe bleu një e rashk. Bleu një rashk? Po, po. Pikrish një rashk, dhe unë me që pash që thuj e tyuaja, fash me vete, me siguri do t'a blej për t'ja dhëruar zonjushës kandida. E bleu pra për mua, zonjë. Ah, jo, moj zonjushë nderuar ju. Dhe t'ju them të drejtën, mora guximin t'a pyesja, nëse e blente për juve. Por, më përgjigjë në një farë mënyre, si kur t'a kisha fyer, që bon ka mu me zonjës nga dita e bela për tjetër këllë mësa. Po që bërja të rashë, moj zonjë? Që e bëri? Po. Ja dhuroja saj, Gjaninës. E Gjaninës? Gjaninës, Gjaninës. E mjera, unë e mjera. Zonjë është nderuar, ju lutem pushoni, pushoni të nga vijoni, që të soni, zonjë është nderuar, ju lutem... Pa që ziu, i pabesi, dhe pse për një fshat tartë. Qetësoni, zonjush nderuar, qetësoni se na kanë dhënë. Qetësoni, ju lutem, hajde zonjush nderuar, hajde. Hajde zonjush, u lutem, qetësoni. E po mi avde, mase nuk është e vërtet. Oj. Po mirë, beson ju t'ja ke dhënë gjanin e serashkë? Sa për këtë, e pash me këta dysim. Po e mjera, unë e mjera. Po qetësoni, ju lutem, qetësoni se na dëgjojnë, qetësoni se... Po vjen hala juaj, pushoni. Ju lutem shumë, mos i thoni gjë fare nga këtë qendër. Mos keni frikë, voglusha ime, mos keni frikë. Ç'i bëni aty mes ajin? Ka ardhur të më nderoj, të më bëj pak shoqëri, zonja Gertrud. Po hall, ka marrë udhëshia se mos kishte ndonjë skuponate. Vërtet, më kërkoj një skuponate, shikoni. Ashtu, ha? Të më falni, zonja Gertrud, po unë jam një grua e ndershme dhe në shtëpin ti me syrë njeri. Mos u shfajsoni pa që nevoja, zonja Suzanë. Të më falni, po, jam fort e ndershme. Ju në qofë se kishit nevoj për një skufonate, përse s'me thatë më? Po ja, si t'ju them, ju ishit në bibliotekë dhe shkruanit, nuk dhe aty shqetsoj. Mos dëshëroni të shini, zonjë, vetë t'i marë. Me kënajsi, zonja Suzanë. Bajta, zonjë ndërruar, bajta. A mort vesh gjëmbi atë grindjen që ndodhi midis gjeltorit dhe këpucarit? Thonë për dashuri, për gjelozi, thonë se shkaktare është Gjanina. Ashtu? Qudi se Gjanina është vajze mirë. Më farë një zonjë halë, po kam dëgjuar ca fjalë për të, që do t'jetë me mos ma qasni në shpi. Po pse qëfar thonë? Do t'gua them pastaj, bëni kështë si u themë. Po mira thërë mesa ime, me qënë sa jo vinte në shtimë të tepër për ju se sa për mua, po ju le dorë të lirë të bëni me këtë si të doni. Urdhroni, zonja Gertrud, shikojni dhe zgjidhni cila ju pëlqen. Urdhroni, lutem, urdhroni, kaloni. Zonjushe, kaloni. Më vjen mirë që më hapët zemën. Lërmani mua punën në dorë edhe mos keni frikë as pak. E di që keni muhabet me zonjën Gertrud. Do t'ju flas. Do t'ju tregoj të vërtetën. Ajo është një grua që ka një farë talenti dhe për të qenë e nderuar në këtë fshat ka nevojë për mbrojtjen time. Ju lumt zoti Kont. Ju lumt që mbroni të vejat. Që mbroni gratë e bukura. Ç'të bësh? Njeriu në këtë botë duhet të merret me diçka. Do të kini pra mirësinë që të më ndihmoni në çështë. Po. Do t'i flas. Do t'i kërkoj të mbesën për një mikun tim. Edhe kur t'ja kërkoj unë, jam i sigurt se nuk do të ketë kurajon që të thotë jo. Duken të shqetësuar. Besoj se nuk na vure. Sigurisht,
Në qofë se do të më kishte parë zonja Gertrud, do të më kishte përshëndetur për një herësh. Kur do t'i flitni për mua? Tashti. Tashti? Tashti. Ndoshta nuk është mirë që ti jem unë këtu. Folini ju për mua. Unë po ju presë në lulishte. Shumë mirë. Zonja Gertrud. O, zoti komë, më falin, më bashkë. Një fjallë, ju lutem. Po si? Zoti komë, zoti komë, urdhroni, ju lutem. Ja thoni këtu, jeni si me shtupin tuar. Jo, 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 kam diçka që duhet ja themë një. Urdhroni, zonjë. Zonjushe? Ja ku ju erda, zoti komë, që më urdhroni? Urdhro? Ja ku ju erda, pra, që më urdhroni? A? Unë, zonjë, kërkoj që të me jepni besën tuaj. Që do të thoni me këtë fjallë, zotëri? Unë, zonjë, kërkoj që të bëjë grua. Juve? Jo, por njeri unë që njohë unë, edhe që ju a propozoj unë. E jam e sigur se zoti Kondi është i zoti të propozoj veç në një vend të përshtatshëm. Po, do të keni mirësin të më thoni se kush është? Një kolegu im. E si një kolegu juaj? Një njeri nga Oxhak si unë. Zoti Kondi, një titull fisni krije, nderoni një shtëpi, por jo një njeri. Nuk besoj që i me mbestjet ambicioze. Bile asu nuk janë për ta bërfli për hirtë një idili kotësie. A shijet? Shijet që ju keni letzuar pralla. A, në asë një mënyrë, zotikon, në asë një mënyrë, se të tila i dera njeri ju nuk imson asë nga prallat dhe asë nga kalzimet. Këto i frimëzon natyra dhe i lëvron edukata. E, natyra... Natyra, lëvrini gjithë shka dëshironi, por aji që ju propozoj unë, është baroni i qedrit. Baroni i qedrit? Si, zoti baroni paska rënë dashurime mbesën time. Ui, madam. Zoti komte. Zoti komte. Urdhroni. E njo dhe kam derim të matë për të. E shikoni se që borë jo kam gjetur. Është me të vërtet një kalorës da i. Është kolekuim. E, është pagoj lëshuar. Po skajgjë. Që përgjigje mi jepni? Me nga dalë, zoti komte. Me nga dalë se këto përgjigje nuk jepen kështu me njerë. Zoti baroni do të ketë mirësin të flasë me mua. Më ndjeni, zonjë. Por kure kërkoj unë, nuk vijet në dyshim. Unë ju a kërkoj nga në ti, a i më lut e stërlut. Kurse unë desha të them, nuk që lutem, por unë e kërkoj. Po mirë atëherë, letë themi se zoti baroni e ka me gjithmend. Oh, shdo me thënë kjo, letë themi se e ka me gjithmend. Me gjithmend e ka dhe kure kërkoj unë. Po mirë pra, zoti baroni e ka me gjithmend, pra e dëshiron. Zotria juaj e kërkoni, tani duhet të pjosim dhe kandidën. Ska për të ditur gjësa ju të mos e thoni. Kini mirësin të besoni se do t'ja them. Shumë mirë atëre, zonja Gertrud, unë do të pres lajmërimin tuaj. Më lejoni dhe tani vi. Në qoftë se zoti baroni e ka me gjithë mëndë, do t'ishte një fatë për mbesën time. Por kam frikë se jo do t'a ketë mësuar më parë këtë gjë. Me marifetet e mija, i detyroj njerëzit të bëjnë gjithë shkaj që dua betë. Ja, Gjanina, nuk duhet të haroj edhe koronatin. I premtova mbrojtjen time dhe e meriton. Na ishte njëherë një vajz. Me një bukurit të tile që nama i vajzë. Një fjallë. Ja, ja, qërë droni? Për ku je nisër kështu? Në punën ti me zotri. Oh, kështu më përgjigjeni? Me një edukat të tilë, me pa njërësi? Po pse, si dash kemi të flasë? Flasë ashtu si gjdi. Ashtu si që kam zakon të flasë gjithmonë.
Unë kështu flas me gjithë zotri dhe askus më ka thënë se si a me njerëzishme. Mirë, mirë, po duhet i daloni njerëzit me të cilit flisni. Unë s'di si ti daloj, zotri. Në keni gjë, më thoni. Në doni të shkoni kohën, unë s'kam gjetur maskon me zotrin tu. Fort të ndritur. Dhe fort të shkëlqyer akoma. Ne ju pëlqen. Hajde, hajde. Ulëni këto, ulëni këto, ulëni. Oj, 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 oj. Ja ku jam, zotri. Qurdroni? Doni të martohet? Po, zotri. Doni t'ju martoj unë? Jo, zotri. O? Si jo? Si jo? Se për të martuar, nuk kam nevoj për zotrin tuaj. Nuk keni nevoj për zotrin time? Jo, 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 as pak. Po, e dini ju se sa kam në dorë unë të fshat? A, po ju mba se keni në dorë gjdo gjenë të fshat, zotri. Por s'keni as gjenë në dorë në lidi me martesën time. Nuk kam në dorë as gjë? As gjë, as gjë, as gjë, fare me të vërtet. Mirë, atëre. Ju keni rënë dashuri me Krespinin. Për mua, nuk është i keq. Edhe... Ju pëqen më shumë nga koronati, nga kë goqa burë, që është i pasur, edhe me gjithë të mirët. Mua më pëlqenë për para të tira kokëve, zotri, e ju më pastaj për para kokëve së koronati. Ju pëqenë për para të tira kokëve? Dini ju, zotri, se për para cilës kokë më pëlqenë. Edhe për para cilës kokë ju pëlqenë. Që doni, mos më bëni të klasë fatë. Jo, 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 se do t'ishin e gjenje që të thoshit arbutrinë. Urdhëroni gjithë tjetër nga unë, zotri? Shikoni, unë mbroj vllan tuaj. Vlla juaj i ka dhënë fjalën për ju koronatit, dhe ju do të martoheni me koronatin. Zotria juaj? Forte ndritur. Zotria juaj, forte ndritur, mbrokeni vllan tim. Kështu është e ka marrë përsipër. Dhe vlla im na i pas ka dhënë fjalën koronatit. Po si? E pa mirë, zotri. Kur na qenë ka puna kështu, i mëlla, letë martojt me koronatit. Përbes, ju Krespini, nuk do t'a merë një përpurë. Jo, e pëse? Do t'a përzën nga fshati. Do vajtë t'a gjatë e kutje. Do t'i vëgjë, t'i bluaj në brirë. Sa për të punë, zotri, dy duar për një kokë jam. Do t'u vënjerës që t'i shajnë kafkën e kokës. Këtu, këtu. Që të tim do të mbite keqve të vërtet, zotëri. Shtë të bënit atere si kura i të ptista? Nuk e ti, zotëri. Do të meni një tjetër? A, mundë që pa. A, shumë mirë atere. Do një sapë si kura i të kishtë të vdekur. A, zotëri, nuk di asë të shkruaj, asë të ledzoj, edhe asë të bëje sapë. Në prane. Urdhëroni gjithë tjetër nga unë, zotëri? Shkoni në djallë. Mësom një rrugë. Përbes, për mos ishit grua. E që do të më bënit? Ykni, mos t'ju shasyt. Me të shpejt ju bindem, zotri, se pastaj do të më thoni se s'di se që është sjellja. Sjellja, sjellja, ikën pa përshëndetur. Më falni, zotri, shërbëtore e zotri suaj. Fort të ndritur. Fort të ndritur. Nuk t'ishtë nevoj, në qofë se nuk e do, unë s'mund t'a detyroj. Unë e për atë që më përkiste. Që do t'a ti të marë për grua një vajzë që nuk e do? Sa gra ka në këtë botë? Do t'i gjej një tjetër, një më të mirë si ajo, edhe ka për të parë se sa i vlenë mbrojtja ime. Zonja Gertrud, si vendosë t'i lutem? Zoti Kom, i me mbesë është një vajzë e urtë dhe e matur. Shkur të lutem. Prandaj, pasit kemi rënë marveshje për kondita dhe për çdo pun tjetër në lidhje me çështjen, i me mbesë nuk do t'ket ndonjë kundërshtim të martohet me zoti baronin. Roftë, zonjë, za kandida! Kështu më pëqeni! Më falni, zonja Gertrud, në më lejoni, do të vetë të japë këtë lajmë të mirë baronit, mikut edhe kolegu tim të dashur. Ha, që thoni, mbes? Po të flasë me ju? Duhet të flasë dhe me ju. E po unë e lënë dorë të halësime. Shumë! Atëherë të shkojmë t'i presim. Shkojmë, shkojmë. Që keni kështu, mbesa ime? E ke me gjithë zemrë apo jo? Oh, hell, me gjithë zemrë e kam. Zojza Kandida? Oh, po ju gjëbëni këtu? Erda, t'ju kërkoja ju, vezonjush. Ikni, dhe në shpinë tonë mos merë një më guzimin të vini. Si, mua po më poshtroni kështu? Po që poshtërimoj,
Ti i faqe zesë që nuk duan dhe nuk mundem të shumë e si. S'po mërë me qështë, zonja Gertrud. Në qofë se i me mbes nuk usua mirë me ju, do t'ket pasur pa tjetëm do një arsye. E qështë kje mund t'ket? Qudite me të. Ej, siluri me njerëzi dhe mos më ngratë zë ashtu. Dua vete t'spjegoj. Tani nuk bën para, më vonë po. A dhe unë ju them se do t'vete qëtan. A dhe unë ju them se nuk do t'hyni në këtë shtëpi. Do t'hy, me hyrë me bajnë. Ardhute. Po t'hyni ata, do t'hy edhe vetë. Ti, të më mbyllin portën në fytyrë. Në fytyrë? Jo, nuk është e mundur. Nuk është e mundur? Ja. Nuk është e mundur një gjë që shihet me sy. Sot i baroni, ti bijem zilës, të shojmë dhe të dëgjojmë. Aty që ndroni. Asë që dua të ti ma. Shumë e drejtë. Nuk bëra mirë që vura juve ndërmjetës për një pun të tilë. O? U talën me ju dhe kërkojnë të më bëjnë edhe muaj që sharak. Për shkakun duaj. Që është kjo e falur kështu? Dhe kërkoj që të më lahet turpi. Nga kush? Dhe ju. Si? Me shpatë dorë. Po, unë kam 20 vjetë jam me të fshatë dhe se kam përpovë do njerë shpatën. Mire të, me pisola. Me pisola? Mirë, shumë mirë, ja të vete të marë pisolën. A të gjithroni. Ja dy pisqolla. Një për ju dhe një për mua. Pisqolla! Ti! Ora ju! Ej! Pisqolla po vrite! Sonja Gertrud, përse në e mundët partën fytyrë juve? Unë, të më besoni, zotrin, që nuk jam e zonja për një punë të tilë, shumë pak me ju dhe me zoti baron që dhe njën të kërkoj ti me mbes. Po, zonjë, në qastin që donim të hyrim të kjo, në mbyllë partën fytyrë. Të më besoni, zotrin, që nuk e kisha me ju, e mbylla partën për shkak të asaj putalaçke xhanin. Ju në qofë se donit urdroni, po ja purdër të hyni me njëherë. Zoti baroni, e shikoni apo jo? Nuk kam qëtim. Shto të bëni tani me këto dy pisqollat? Më falni që ju preka në nder. Dhe, doni të paraqiteni në dy gra me dy pisqolla në gjithë? Po si kur ta dinë ato se ju i keni pisqollat për veti? E dini se çfarë janë gratë? Nuk do t'ju lejojnë as t'i qasheni për hëndat. Keni shumë të drejtë. Dhe në shenjë mirë njohje, po vaja t'juve. Mua? Doni t'mi dhuroni mua? Shpesoj se do t'i pranoj. Do t'i pranoj? Do t'i pranoj se vim nga duar t'uaja. A sot i baroni, janë plot? U që pyetje, mos dashke të mbaj me vete pisqolla bosh? Ska vec! Ska vec! Mosë të tërmë, meri këta dy pisqollat, do vi njështër që ti marë. Shumë mirë. Zotërin, zonja ju pretë. Juve nuk keni punë. Po, zotërin, kam edhe unë punë. Më fani zonjë, po kam urdër të mos ju lejoj të hyni brënda. Kam një tërbim. Kam një tërbim që s'mund ashtë prej dotë, sa që më duket si kur më mbyt vrejri. Mua të më sile në atë mënyrë, një vajze si unë. Morak, mërë një shpire një qiftë antimet e kju. I ruaj një ato thëllëza, gjërë sa t'ju thëmë se qëpar t'i bëni. Si urdhon, mos u bëri mërak se do të kujdesen për gjithë qka. Drega është gati? Gati, gati është.
Po t'i qëtë drejnjike, jeni atosur me gjithë botën e pastaj qaj është nga unë, he? Jemi vlaj motër, s'kam qëtem. Hajde, hajde s'do hamu. Shko, shko. Shko tipa, do t'vi unë. Në ke për t'ardhur eja, në zvjen shkoj ha vetëm. Apo të haja tani do t'më bëj, helin do t'më bëj. E Gjanin, kini i gjithë më thoni? Kam, zotri, kam. Kam dishtu them. A ja dhe atë rashkën? Ja ku e kam edhe rashkën tuajt, malkuar. Që do me thënë, nuk e dhe dot? Më përzun me imi të shara, zotri. Me imi i poshtërime dhe më nëzuar një ashtë një shtëpia si kur t'isha në një faqezes. Po se kuptojnë ba se zonja Gertrud? Jo, more, zotri, jo. Se nuk ishte vetëm zonja Gertrud aty. Po? Se të sharat më të mdoja, a mi da, jo. Zonjë za kandida. Po pse qëfar i bët? Po unë si përandojnë gjë, more, zotri. Gjanin, a i thatë se kishit një rashkë për të? Po si mund t'ja thoja kur s'më dhako? Dhe kur më zori jashtë një shtëpia, si kur t'isha në një kusare? Moj Gjanin, po duhet këtë pasur ndonjë shkak? A, sa për mua, mërë zotri, unë e di se si kam bërë ndonjë gjë, po dije se tërë sjellje e keqe ndaj meje e kanë treguar për shkakun tuaj. Për shkakun tim? Po po, për shkakun tuaj. Zonjë za kandida që më duaj shumë? Jo dashkër ka shumë, zonjë za kandida. Nuk kam dyshim, jam mëse i sigur. A, po po, zotri, për këtu ju siguroj dhe unë që do pra? Po, fort e fort dhe fort me të vërtejt ama. Më Gjanin, ju po më vini në një shqetsim dhe të mërshëm. Shkoni, zotri, shkoni. Të vete? Shkoni dhe të shikni të bukrën tuaj, të shtrejnë të në tuaj. Dhe përse të mos të vete? Se bendi ju shtë zënë. Nga kush? Nga zoti baroni i qedrit. Baroni ka vajtur atje? E që vështirë si ka që të mos jetë atje, për deri sa është i shoqi i kandidës. Nuk mund të ndohë, nuk mund të jetë. Ju thoni gjepora. Shkoni, zoti, shkoni. Dëgjoni edhe shikoni nëse them gjepora. Po, po, do të shkoj. Bile që tani, me njëherë. Me! Budalaj varëtër. Ka besë në dashurin e një vajzet pasur. Nuk janë sinet pasurat, jo. E po? Më fali e zotëri, po unë nuk mund të fut as njeri brënda. A unë thate që jam unë? Po, ju thash. Zonjë zës kandida? Zonjë zës kandida. Po zonja Gertrud, nuk do që unë ty? Për kundra zi zotëri. Zonja Gertrud më tha që t'ju lija t'ju jenit. Po? Edhe zonjë zës kandida nuk deshin. Nuk deshin? Jo. Për zotin e vërtet që do t'ju? Ju lutem zotëri, ju nuk mund të futeni me forcë brënda. Që thash unë? Nuk jam në vete. Nuk di si gjendem. Të më mbyllin portën në fityr. Mos u mërzitni, zotri, mos u mërzitni. Se edhe mua, ja kështu ma bërë. Si ishte mundur që kandidatën këtë dinjë? A, për çka është e vërtet, more, zotri, edhe s'mund të vije këtë dyshim. Kjo ja, akoma nuk e besoj. Nuk mund të besoj. Nuk do të besoj kur. Nuk e beso, keni? Jo. Do të jetë në një keq kuptim, Gjanin. Do të jetë në një mister. Ja një zemrën kandidesun. Nuk është e zonja jo për të tila gjera. E më mirë, zotri. Më shloni vete në kështu. Shpresoni edhe knaquni. Urdroni edhe këtë mereni. Edhe ju pëftë mirë. Që doni të mjepë një Gjanin? E rashkën duaj, zotri. Mbaje një Gjanin, mësë mundoni. Si, po ma falë një mua? Po, po mbaje një ja u falë. E po mirë, zotri. Kur në qenë ka puna kështu, atëhere ju faleminderit shumë. Më së fundi e më sova se qish për sheshi, një rashka. Po në qoftë se kandida nuk do që ta shikoj unë. Në qoftë se për fat nuk del në dritare. Në qoftë se del, por nuk do që të më dëgjoj. Në qoftë se halla e saj andalon, bobo, unë gjendem në një detrazimesh dhe nga tresër. I dashur zotë Evarist, më vjen shumë keq për ju, më dhim zeni, më në zemë. Po, Gjanina, i nga është duja me të vërte. Një burë ka që mirë, po ka që dashë, shumë i dashë, po ka që njerëzishëm. Ah, Gjanin, ju e njëni së mërëndime, ju jeni dëshmojnësja e dashurisime. Ah, zotri, si kur të dhja, si ti ngushloja. Ngushloja? Po, po. Ngushloja, ngushloja. He, me qëfar mënyre duhet të sprovoj fatin tim, Gjanin? Nuk dua t'u ja prasë të me qortojnë, duke thënë se s'shava kokën që të mere shavesh. Po, zotri. Po shkoj në kafen e Gjanin. Të shkoni, zotri Varis. Gjanin, mos aroni, ti jeni gjithmonë i dashur edhe e mirë me mua.
Si urdron, zotër. Miru pafshim, Gjanin. Miru pafshim, zotë i vajzë. Ah, dashro ime, dashro ime. Ja, Krespin. Po ti, ku ke qenë gjeta, ja? Nuk e shikon? Për të bler shumë dhe për të marrë këpuz për të ndrejt. Aman dhe ti! Gjithë një, këpuz të vjetra ndrejt. Zdo të më përqente një dit që të më thoshin bota. Ore, di se s'ka veç gjutë liga? Po mua është më prishet puna se do të thonë që jam më tepër arnojnë s'këpucësht se sa këpucar. Mua më mjafton që jam i ndershëm dhe e fitoj bukën me djersën e balës. Po u thua që një dit mua bota të më thonë, arnojnë se këpucësht. Kur? Kur të bëj? Groja juaj. Qësh kjo? Hebe që do të më thuash me në këtë? Dua të them se zonjë Zagjanin s'ka për të qenë kur, as arnojnë se këpus ishe as këpucare. Pse ajo ka i dera djera, i dera madhështore. Ore, je i marra, po mos ke pirë gjithësot. Nuk jam as i marrë dhe as kam pirë, po s'jam as i shurdër dhe as i verbët. E dhe që drejq do të më tuash me këto fjallë? Spjegohu në qovë se do që të të kuptohë. Dhe të spjegohem? Dhe spjegohesh. Po do të spjegohem, pa dhjetë. Pandemi unë se nuk i t'gjova unë fjallë të bukura me zotin e variste, Po, Gjonjani, ju e njini zemrën time, ju jeni dëshmojse e dashurisë sime. E po mirate, puna qenë ka puna shtu, shko unë t'jallë shko. Koronati më lutë, koronati më kërkon, i më vëllaj ka dhe t'jallë, konti më lutë më shty, do martoj me koronati. Na, Gjani, me nga dalë, ti mos më zekështu me njerë, mund të sigurojmë se thoni të vërtetën, se s'keni të bëni fare me zotin e varisë. Edhe pastaj nuk doni që të them, se jeni i marrë. Haj, dashuri Krespini, që ju dua kaq shumë, që jeni shpirti, rëndëkupi imi vocke, buri imi shtrejtë. Që ju dha zoti e varisë? Asgjë, pra. Asgjë? Vërtet asgjë, jeni sigur? E po kur ju them asgjë, asgjë. Mund t'a fle mendjen? Po, pra, hatani, mos mundo. Më do? Po, të dua. Po, hajt pajtojemi. Hajt pajtojemi. Mësë fundi, e mësova se qish peshqeshi ke pati zonjë za Gjanin. Po, që lidhje keni ju me mua që më zini në gojë? Nga kushë paska marrë peshqesh? Nga zoti e varistë. Së shte vëtetë. Nuk është e vërtet, as pak. Po, po, a që vërtet është sa e ti që peshqeshësht. Qoftë, shto gjithë që djetë, juve s'ju hynë po. Unë, dashuroj Krespini, dhe do të bëhem gruaja e Krespini tim. A të do të shojmë, do të bëshë, apo s'do të bëshë? Na, po të thuaj, që peshqeshësht. Një rashk. Një rashk? Keni marrë një rashk? Nuk është e vërtet as pak. Po, po, a që vërtet është. Sa akoma e kini në gjep? Gjep, duha t'a shuat e rashkë. Jo, sotri. Do t'a shikur? Tani me t'a gjeju në mënyrën se si t'a nxjerë nga gjepi. Morak! Morak! Ajde, ka shumë, duhe? Motra juaj ka marrë peshqesh një rashkë. E ka në gjep e thot që nuk e ka, Morak. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, Morak. Sil, ma këtu atë rashkë t'i shpejt? Morak të lutem, mos më mundot. Jo, shil me rashke, se për sot e kisht një peta tëra. Aj, malkuar. Jak është. Shil me këtu e duha vetë, hajtë. Jo, zotë. Në fund fundit, më mirë poja falë Krespinit. Shil orë të me duha. Ajo, sajap. Nuk ajo. Kape, Morak. Nuk ajo. Kape. Nuk ajo. Kape, Morak. Nuk ajo. Kape, Morak. Kape, Morak. Kape, Morak. Kape, Morak. Soja. Soya!
Po barku. Aqiu po mira. E mora un mora ke mora. Radio. Ba e prodete ta kavalën. Ba, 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 ba. Ba, ba. Kurse Gjanina ka për të më dhënë sap se nga kushe ka marrë atë është. Oh, po, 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 durim. Më shumë më vjen keq që e mori koronat i rashkën. Do të jipja gjashtë palë këpuc, të ma jipin prapë për ta bërë copra. Për ta bërë copra? Pse? Pse ishtë pesh që ishtë dhuruar së dashurësime? Oh, marë zira. Gjanina është vajzë e mirë dhe e dua fort. Po nuk duhet të kem lëkurë ka të holdi. Jo, nuk mund të qahemi për asgjë. Po edhe e që të lavdërohemi, nuk kemi asnjë arsye. Në qoftë se zonjë zë skandida i ratufikët, kjo është një qastit. Pastaj ju e dini se gratë goditen nga avujt, nga efektet shtërpike. E, po kur hymë ne nuk ishte së murë, dhe sa po që më pa mua, u të rojshë me njëherë në dhomën e saj. Shumë e drejtë, se kishë filluar të mos njëhej mirë për ndaj. Dëgjoni, zoti baroni, doni që t'u flas sinqerisht? Gjitha jo për të cilën mund të ankohemi nga zonja Gertrud, është se nuk në mbajti për drek. Kjo nuk më çudit as pak. Koronat, urdhëroni. Që dëshironi, zotrinjt? Ka ardhur zoti Evarist? Nuk e kam para koma, po dreka është gati edhe do të besi e në një. Zoti Evarist është në gjendje që të ri përgjagje në mbremje edhe t'ju lejuve pa drek. Shtibësh, i dhash fjallën se do t'a pres. Ta prit një shmi, po gjerë një farpike. Por, kolegë fort i dashur, ju s'jeni bërë për të pritur njërës nga një derë me ullit se juaja. Jo, jam i një mendimi me ju se e lyp edukata, e lyp njerëzillëku, por, kolegë fort i dashur, duhet ruajmë dinjitetin tonë. Ashtu. Po sikur, ti lutesha juve e të vinit e të zinit vëndin e zotit Evarist? Sikur t'i uftoja unë, edhe të shkonim nga shtëpia ime, edhe të hanim atë që në ndodhet, që lutëme, shkojmë në shtëpin time, shkojmë. Ullemi bashkë në tryezë, në qoftë se Evaristi nuk i peshon mirë punët, aq më keq për ta. Të mësoj të dilë të silet. Ja purdhë të shtroj të. Êshtë gati fort i ndritur. Koronat? Urdhëroni. E dërgove në shtëpin time, fuqin e verë të dyja bashkë. A, po, po, i dërgove që të dyja, zotri. Rini qëtë. Shumë mirë. E fortin dritur. A i foligi për mua, Gjanin. I fole, i fole. Qëta, qëta. Mirë. Po si mirë, me të përgjët një fjallë. Të gjoni, koronat, unë nuk më të bëjë sotin baroni të më prejës të shirë. Kam disi shpresë. A është njëri këj konti? A është njëri këj konti që po t'i vjetë punës? Nga në një herë nëzirë në kërë. Oh. Ta. Gjanin! Pas paku, me lini që t'ju përshëndes. Do të bënit mirë, zotri, që do më këtheni të rashkën tim. E rashkën? Po ta mamë. Puf, e harove e rashkën e bimës. Do të flasi më vonë për e rashkën, e do të flasi më vonë. Nuk do të më vinte mirë që të më mirë të njëri. Mirë pashim, Gjani. Mon zëmra nga gëzimi, zoti Krespi. Qeshni me shumë andje. Qesh si me qeshit. Qeshni ju qeshni. Po unë më në poplicas nga i natëste. Dhe pëse kini natë? Nga qerashka gjëndet në duart e koronatit. Oh, po, gjëndet në duart e koronatit. Edhe, përse po qeshni? Se gjëndet në duart e koronatit.
Nje qeshu, me vërtet prej budalaj. Po ju do me huzan? Përse po më qeshni me kaqëndje, eh? Qesh, se nuk e besoja kur që Erashka ime të brinte në përkaj duar. Erashka juaj? Po, po, Erashka ime se ka dal nga dyqani ime. Ah, po besoj se... Do t'ju e paguar mirë, zonja Suzan. A, formon se pa paguar nuk e kisha dhënë. Dhe do t'i kini zhvatur, dy herë më shumë se zhvlem. Nuk është e vërtet, po e vërtet, e vërtet, e vërtet. Shumë të të po, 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 Po që faj ka munë, mërë zotri, që faj ka munë nëse këto ilaqe nuk i bëjnë në parë. Jo, po në një fshat, kërkoj të gjejnë të gjithat e mirat e një qytetit. Pasta që janë, që janë shpirtut, që janë esensat, e lezirat, që janë gjopur janë. Ja, cilat janë themelet e mjekësisë son njerëzore. Êshtë ujë, është pinë, është zhivë. Pa, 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 pu, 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 pu. Duket se është ndonjë sëmurë në shpinë e zonjës Gertrud. Po, more, po! Ajo, gjeva irje e qmuar, zonjë Zakandida! E mira, zonjë Zakandida! Nga se është sëmurë, zonjë Zakandida? E ku ta di unë? Ndo shta nga mërzia! E di unë nga se është sëmurë, zonjë Zakandida! Ka se? E po, duhet ta di edhe zonjë za Gjanina. Gjanina? Unë! Po që ju nuk të mesmi? Një që hinë sa jo shesmu nga shkaku juaj. Nga shkaku im? Po, po, nga shkaku juaj. Zdini veç toni buta hoqë. Ajde, ajde, leri mua betet dhe zbrazo të të digjojmë. E ku më shtetesh ti që e tua këtë? Lere, më mirë, ti lë mua betet e shumë. Ja, isti këtë të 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 Mua s'mi interesojnë punët e botës, shikoj punën time dhe s'mere me atë njeri tjetër. Ti lapazane! Shkoj lapazane! Shht, shht, po vjen zonja Gertrud, po se përni të kuosit! Pa më thoni, u këthyre vla juaj? Po, zonja. Po, zot i Evaristë është këthyre val? Po, zonja. A e dini ku është? Nuk di as gjë, zonja. Shërbëtoria e zotri suaj. Krespin? Urdroni! A e dini ku është zoti Evarist? A jo, zoni, nuk di asgjë. Kini mirësinë e shkoni e shikoni mos e gjeni. Si, urdron, ja të shikojmë gjertore. Zonja Gertrud! Një fjallë, lutem. Si, mos dini gjë ju ku është zoti Evarist? O, që gjëra të mrekullueshme që di unë, zonjë. Kisha gjëra me shumë rëndësit, ju thoshja. Po ju të gjoj atere. Po, këtu, në sy të botës, ka njerëz pa mend në kokë. Dëshëroni të vemi në shtëpinë tuaj? Mirë do të ishte, po më parë të presim zotin Evarist. A, po mos keni dëshirë të vini ju tek unë? Ashtu do të bëjmë, po më parë të presim Krespinin. Mirë, zonjë. Ja. Po? Nuk është zonjë. E pritnim për drekë, po nuk ka ardhur. Shiko Krespin. Fshati nuk është shumë larg. Kini mirësinë dhe shkoni e shikoni mos e gjeni. Sure. Dhe dëgjo. Urdhron. I thoni që e pres këtu te dyqan Xhesha. Urdhron me një. Shkojmë Suzan? Shkojmë zonjë. Nuk më pritet sa ti dëgjoj të gjitha fjalët. O, gjëra të mrekullueshme që do dëgjoni. Urdhroni, ju lutem kaloni. Zonja Gertrud. Zonja. Seçka, një nga të res me atë zotin Evarist. U, pa jo Erashka. Jam i kënaqur që ka rënë në duart e mia. Koronati e ka kuptuar që ja kanë marrë. Shqyqyr që s'dyshon për mua. Vajta ta mam në kohë. Ku ta dinë njeriu se do të gjende Erashkën mbi një fuqi? Budolla, ha budolla, të lësh Erashkën mbi një fuqi. Dhe Koronati është kaq i lehtë sa të vit më pyes mua mos di gjë për të. Po pse? I marrja mund t'i them që vajta e mora vet? Që të vi pastaj e të thot se ka majtur kastile për ta vjedhur. Dhe e thot ai, është kaq i poshtë, është kaq i lik, është... unë duhet vete për të kërkuar zotin Evarist. Te Konti, po te Konti. Po Konti është në gjertore dhe po ngjishet mirë. Mor do ta gjej. Na, le mom. Do të dini të më thoni ku është zoti Evarist, ne? Unë? Po. Pse që jam unë? Shërbëtori juaj? Punë e madhe për nder, mos është gjën kafene? Po ti ishte do ta shihnit. Po le mom i drejtet. Ç'është ky le mom? Hajde, hajde, po do vish të arrosh edhe një herë kafut, pa shikosh.
Saka! Ja nuk e shih. Do vetëm e vrapet i them se zoti e varisë është në kopshin ton. Tani që ndodhet në gëzimin lumturi, nuk ka nevojë ta trazojnë të tjerët. Na morë ti gjithore. Çke? Dërgoj fjalë zoti e varisë titoni zoti baron të hajde të mos e pres. Është i zënë me punë dhe s'mund të vi. I thoni se porosia në arritim e vonesëve, se zoti baroni si që pe, është të dëndur së ngrëni. Mirë, mirë, po shkoj t'ja tërë. Nëna, nëna, mërë djale, mërë djale. Shurdroni, Fortin Dritu. Në bëj dy kafe të mira. Për kë, Fortin Dritu? Për mua. Si, të dyja për juve? Një për mua, kurse një për baronin e qetrit. Si pas urdrit të zotri suaj. Shpejt? Edhe të bëra posaçërisht. Tani që e di që është baroni që i paguan, do t'ja shpij. Na, more Leimond! Edhe ti dash këtë më qash kokën me emrin Leimond. Hajde, hajde, se nuk të thash as trepat, as kungull, as karpuz dhe as patëllxhane. Kini edhe më të tjera zarzavate për të më thënë? Pa e jani, pa e jani pakës këtu. Zhë dëshëroni, pa më thoni, zoti e varist, është akoma atje? Atje? Ku atje mi? Te kju. Tek ne? Po më po te kju. Kafene a jakush, po ti ishe do t'a shikë. Në kopësht, në kopësht. Nuk di që fare, fare. Po! Kafshe veqit. Si kur ta kisha furkën me vete, do t'ja thyeja kokën. Pas ta i thonë, se jam unë e keqe. Të gjithë më mundonin. Të gjithë më bje në qafë. Ato zonja të ndejë. Kjo më një lehta këndej, mora ku korona ati krespini, vetë mankuar sa jeni. Gjanina! Gjanina! Po që është tërke gëzimi mamë, zë të jevarisë? Gjanina, unë jam njeri u me i lumëtur, me i knaquri i gjithë botës. Ja kështu ju duaj dhe unë. Po. Besoj se me ndërmjetësin tuaj, po? Do t'i marim frat fjallet që modhëm përsi. Po, po, që do gjithë që të doni. Që ta merë një vesh, Gjanina ime? Ha? Juve ishit marë si e dyshintë. Zoni Zakandida, kish marë vesh që unë ju kisha dhe në rashkën, po? Dhe pandende se mos unë e rashkën, e kisha bler për ju. Zoni Zakandida, ishte gjeloz dhe me mua. Ishte gjeloz dhe për ju! Po, vërtetë, për t'i shfaqësuar, krejtësisht, vetëm time. Po, për t'i shfaqësuar, një kohësisht, edhe juve. Po, për t'i dhënë, edhe zoni Zakandida. Një knajsi që ajo e meriton, unë duhet që t'ja japë rashkën. Më vjen shumë keq, zotri. Po? Por unë nuk e kam mate rashkë. Gjanin, varet jeta ime dhe nder juaj. Për nder, zotri. Kjo kujve sa të doni që unë nuk e kam mate rashkë. Po që keni bërë, pra? Po ja, e kisha unë dhe mamuar. Kush? I mbëla, moraku. Moraku? Ora, moraku? Zotri, ju lutem më të varisë. Ju lutem më dëgjoni. Urdhë. Se nuk e kam moraku. Po kush më shpejt? Po ja, e kisha unë. Po? Edhe ja fala Krespinit. Krespinit? Pastaj? Ora, Krespin? Ju lutem, zotri, zotri, ndërruar më dëgjoni, ju lutem. Urdhë. Se nuk e mori Krespinit. Po kush më shpejt? Po stulëm për sipër. Po? Dhe rëmbeu ai. Zagari Koronat. Koronati? Koronati. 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 Ora, Koronat! Urdhëroni. Urdhëroni. Që dëshironi, zotri? Më jepni paga të e rashkën. Cili në rashkë, zotri? Më atë që kisha unë dhe që është plashkë tia. Ajde shpejtë, se s'kemi kohë për të humur. Ajde. Më vjen keq pa mas që... Që? Që? Që e rashka nuk gjendet më. Nuk gjendet më? E kisha unë, o zotri. Po? E harova në një fuqi. Ika, e lash atje. Kur u ktheva, nuk e gjeta. Ma morën, o zotri. Të gjendet? Të gjendet. Po të gjendet po ku? Unë s'lash vend pa kërkuar. Po mirë, po me 10, me 20, me 30 e kini nuk mund t'a gjeni. E po kur nuk kësh, nuk kësh, o zotri. I zilë urë, duaj. Më vjen keq pa mas, po s'kam që pëjpëri. Për zotin e vërtet, ju jeni shkaku i rënimi tim, i vdekjesime. Unë? Po që faj kam unë? Si që faj këti? He, zotin e varis, e sotë? Ah, ah,
kam dita ime për të dashur. Unë jam njeriu më fatkeq. Më i mirë i dheut. Rashkë nuk mund ta gjeni. Nuk ashtu është. Po unë e di se ku ndihet. Po ku? Na i thoni. Te Rashka do të jetë në duart e asaj. Se ti në tyja keni dhënë, po, dhe nuk kërkosh ta shtej. Dhe ka arsye. Nuk është e vërtetë as pak koshoni. Ju betohem për nderin tim. Mjaft me kaq. Vendimi im është i prerë. Po që ditë e me i që më vini përbalë, me i top shatar që shkërë, top shatar që tu amon. Për zotin e vërtet du jeni shkagu i rëndimi tim, i vdekje si me. Ure, po që shtë ky, tërbimi matë që u ka i puron. E, pa jo e ka marë vendimin e saj. E dhe pastaj? Dhe sa unë duhet të marë vendimin tim. Po, e mora, do të presë kundështarin dhe o të agodas me shpatë. Ose do të vdesja i poshtri, ose... Do të vdes unë, për shkakun tuaj, për shkakun tuaj, tërka ruft e rept që po më bëjë. Oh, më mirë t'i ke unë se e lojti ky. Po si, unë qimë pa më ndrytë zëmërën. Nuk marrë do të frimë. Ja, ja, edhe këmë më përbërën. Koka po me endet, edhe shpatula më thimë. Ue, koka vazhdon, u mesi, oh, kush më ndihmon? Ç'është? Ç'është? O, bobo, o, bobo, po vdesi si ju. Ndi! Jepini verë, u po shpije ka fem djetore, nuk vdes sa të viju. Zemër, zot, jemar i zemër. Kuraj o, zotri, kuraj o. E ka lëgjau si duket. Jo, mor, zotri, jo, nuk e ka lëgjau. Ka rënë në dashuri. Ja, gjithë e ke qeti. Zotri Timotej! Zotri Timotej! Qështë? Hajde. I ka rënë që pikët. Të fitë. Zotri Timotej. E gjitha, e gjitha, zotri, do t'i marim gjak. Gjak? Gjak, gjak. Se jam i rrit do zotria juaj, e? Zotri, në rastet të veçanta, njeri u i bënd të gjitha. Prisni. Boboj mirë, zotri Evarist, ju shtrëmëruan gjyftyrët fare. Ja, ja, kjo do t'a përmënd, është vere vjetër 5 vjeçar. Jepi, jepi. Më duket. Kaloj, kaloj. Më duket se kaloj, më përmënd pak. Kjo një të vdekur i qëtua. Zotri, qvishe. Qvishe. E, që ke ndërmënd bëni me atë briskjive? Jo, zotri. Në rastet e veçanta, kjo vegël shërben më mirë se një mjeti posaqër. Me brisk? Me brisk? Me brisk? Me brisk? Kushtë një të më thyrë me brisk? Zotri, Timote. Zotri, unë jam njëri i ndershëm, zotri. Jam i ndershëm, nuk kërkoj të ter njëri. Edhe kur bëj atë punë që mund të bëj dhe atë që di, nuk duhet të më qortoj njëri, zotri. Jo, dëgjoj, të më thrisni do të dhe një herë, pa ta shini ju që unë të viktu. Shkoj me shpia ime, zotri Evarist. Kjetësori pak në shtratë, ha? Hajde. Dhe mi ku të doni, sa mirë do t'ishte për mua që të merë të funë kjo jetë miruar. Mos të mërzisi, zotri, se do t'kalloj, do t'kalloj. Hajde. Gjonin. Urdroni, zotri. Përgatisni shtatin për zotin Evarist shpejt? Si urdron, me njëherë. Gjanin, që ngeni shumë e dhëmbur me këtë njeri? Bëjnë dhe tyrën ti me zotri, sepse unë edhe ti jemi shkaku i tërë fatkesisë ti. Për ju s'dishtë të temë, po unë që ju në këtë mes? Për shkak? Ta asaj të malkuare e rashk. E rashk e malkuar. Kam dhe gjuar të zjetë në goj, në base 1 milion herë. Të sikur ta futja këte e rashk, ta futja në tokë. Unë kjo se shkelimi të athyët valë. Diqka duhet të bëj, po së duhet më utojnë gjamë. Mirë ditë të kresmin. Shërbëtori, zotëri, su e fortë ndritur. Mi ndriqe pucët, apo jo? Po, nesër janë gati, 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 zotëri. Qkini ndo një gjithë të bukur në atë kartë? Êshtë diqka që e gjithëta për para gjeltores posë, zotëri? Hajde, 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 hajde. Oh, një rashkë,
do të këtë rënjeriu duke kaluar, besoj. Shto ta bëni këtë rash? Unë vërtet s'di ç'bëj me të, zotëri. Në qoftë se më lejoni do t'i adhuroj zotërisë suaj fort në drejtë. Doni që të më adhuroni mua? Me gjithë qef, zotëri, vetëm mos i thoni njeriu se ua kam dhënur. Tjetër. Tjetër gjë doni? Jo, asgjë tjetër. Ko nuk doni tjetër gjë, ta më thoni ju lutem, përse kërkoni të ma dhuroni mua, mëse kini vjedhur gjë? Jo, zotri, po ju e dini që unë nuk jam i zoti për gjërat të tila. Pa, kur nuk e kini vjedhur, edhe kur i zoti nuk e kërkon, unë se kuptoj arsyen, more qërata. E ka një arsye, zotri. Cile është kë arsye? Unë kam një të dashur. E di fort mirë, është Gjanina. Po e mori vesh. Ai mori vesh Gjanina që e kisha unë dhe u adhurova ju vetë sa jeti me teatri. Kini bërë shumë mirë që nuk ja kini dhënë. Po nuk është e rashkë për një copë fshatarkë. Krespin, nuk më thoni. Kini me të vërtet ndërmend që ta merë një grua? Që të të drejtën zotëri do të merja me gjithë që, si kur ai koronati, ngurqen nga puna kështu. Ju a bëj që ta merë një qyshson dhe po të doni. Vërtet? Po pse qarja amune? Sa vlen mbrojtja ime? Po shkoj të maroj këpucë të tuaj atë vjetra, zotëri qyshami. Krespin, do të kisha nevoj për një palj këpucë të reja. Të reja? Do të asiguroj. Shikoni se unë nuk e shes mbrojtjen time. Di. Shiko, hop, edhe ri shiko. Një co për ashtë kështë shkretate. Sa mund kushtoj? 7 ose 8 tavla. Në qovë se do t'ishtë diçka e mirë, do t'ja jepja zonjës e skandida, se cili sot jë fyje saj. Pse jo, nuk është pastaj edhe shumë e keqë. Si që përshorë, e rashka në duart e zotit konti, shpejt do shkoj të lejmëroj zotin e varis. Në ishte e... Mirë, më latë vetëm. E pash se s'ma kishte e nda mohabetin për ndaj. Po, vërtet, akoma nuk jam qetësuar. Zoti konti, urdhë. Si kur ta provonim edhe njerë për t'i parë këto zonja. Zoti baroni, ta shtime vjen dërmeni një shumë e mirë. Doni që t'ju falë një dhurat? Një peshqesh me të cilin mund të nderoheni me zonjëzën Kandida? Qesh kjo peshqesh? E dini se sot në mëngjes ju thyë rashka? Po, vërtet, ma tha. Ja një rashk? Shikoni se t'i baroni se nuk është shumë e keqë, shikoni. Doni të ma jepni mua? Po, zoti baroni, unë do t'ua jep juve që ju t'ja jepni zonjëzës Kandida. Do të pranoj me gjithë zemër të vërë. Duhet të mërëni sepse edhe nuk ka nevoj të më lafdëroni, zoti baroni, sepse mua gjithë jetën më lafdërojnë gjithë fshatarët. Zoti Konte, për para se të shkojmë të këzonjat, unë po shkoj të përgatitem në farmacim. Shumë mirë. Po të doni mund të vini edhe ju. Jo, atje s'ma ka anda që të vi. Zoti baroni, kini besim në mbrojtjen time. Kam pak besim të kaj, më pak të kala, dhe ca më pak të kembeza. Do zbabite me librin ti, me përmbledhje në qmur të pralave të mrekulloshme. Na ishte një herë një vajz, me një bukuri të tillë që, pastaj kaloj në përpyrje. Zoti Kont, lejoni që të thosha një fjallë. Urdhroni, me se mund t'ju shërbej? Zoti Kont, më falin i qofse ju bezdisa. Do të mbaroj prallën një tjetër herë. Zoti Kont, më falin, po më kanë thënë se juve kishit një rashkë.
Njerashka? Po, njerashka. Mos ju ka humbur juve kështu? Po, zotri, mua më ka humbur. Oh, pasaj rashka ka në bot, pasaj, ku e dini ju se ajo që ka humbur, është juaja. Në qofë se do të kini mirësime, të me lejoni ta shikoj, zotiko. Më vjen keq, po, e rashka nuk është më në duart e mija. Nuk është më në duart tua? Jo, ja kam dhënë një njeri unë. Dhe cilin njeri ja keni dhënë, zotiko? Ja, kjo është një gjë që unë s'dua t'ju them. Zoti Kont, jam i shtrënguar ta di. Jam i shtrënguar që ta kem atë rashk dhe duhet ma thoni se ku t'ja keni dhënë. Jo, nuk do t'ju them asnjë fjalë. Për zotin që është një që do t'a thoni. Çfarë? Do të humbisni ndërimin ndaj meje? Po, e them dhe do t'gulmoj. Nuk është si edhe prej burit kjo, zoti Kont. E dini se kam dy pisciolla plot bum bum? Që më hyrën mua në pun pisciolla tuaja, zotëri. Unë duaj rashkën time. Ka që shurma për një copë e rashka që nuk vlen as pes pavla. Le të vlejnë sa të dojnë. Ju nuk e dini se sa kushton ajo. Dhe unë do të paguaja për të. Do të paguaja 50 zekin. Po po, zoti Kont, ju a them dhe ju a premtoj. Në qovë se do të mund avia për sërinë të orë rashkën time, me knajsi do t'ja uje pja për sërinë zekimet. Zoti Kont, bëm ani këtë ndërë, këtë të mirë. Do të pëndohem. Ajo, jo, është shumë e pëshirë, nuk ka mundësi. Zoti Kont, le të bëjmë kështu. Kjo është një kutije florindës e cilës vetëm pesha i kushton 54 zekim. Ju e dini, zoti Kont, që punimi artistik ja dyfishon vlerën. Ska gjë, për të gjetur e rashkën time, u afal me gjithë zemër. Mereni, zoti Kont, mereni. Mereni. Do të mundohet këtë gjithë për hajtë të ashti. Ju lutëm, zoti Kont, ju puhëm. Urdhëro, këm betuar të shatë. Zoti Evaristi, do me thënë ju doni që unë t'jatë kutin, a i të mjatë e rashkën. Po si ozë njeri dorën. Shumë mirë atëre. Zoti Evaristi, në qovë se aji ma je për rashkën, nuk ma merë kutin. Zoteri, kutin ja u kam falur juve, është mali tuaj. Bëjeni qëfar të doni. Krejt. Fundi, baroni është miku im. Zoti Evaristi, udroni. Në qovë se do t'ishte puna për 50 zekina, po, nuk do të pranoja kur. Po, për një kuti të florit. Është, po, zotri, është një peshqesht. Për zotri. Për të justifikuar plan idili tim, do të bëja fide gjatë në tim, po t'ishte nevoja. E jo me një kuti të florit. Zotri. Oh, Kristin. Zonja Gertrud dëshiron të bisedoj me zotërin tuaj. Është aty tek dyqan xhesha dhe ju lutet vendi se po ju pret. I thoni zonjës Gertrud se do të vetë ti marr urdhrat e saj. I lutem të më presi pak sa të shohë po vjen një njeri që kam shumë nevojë të takoj dhe do të vi më njëherë Crispin. Shkoni. Si jeni me shëndet zotëri? Në pak më mirë? Shiq ju zotit jam sa më mirë. Gëzohem pa mas. Po Gjanina, mirë është? Po, më besoj se po. Është vajzë mirë Gjanina, a? E di, edhe ju do me gjithë shpirt. Po, edhe unë e duha. Po, qëve, kam gjurë sa fjallë. Ju kanë thënë do një fjallë për mua, Crispin. Të thëmë të drejtën po, zotëri. Unë, Crispin, jam një njeri mirë. Po edhe Gjanina juaj është e ndershme. Është! O, ju falem diri! Ju falem diri, zotëri! Shkoni do i thoni zonjës Gertrud se tani do të vinë. Shko! Zotëri! Këtu nuk mungojnë kur thashe teme. Shkoni, Crispin! Shkoni, zotri! Shkoni! Zoti Evaristi! Zoti Kont! Urdroni! Zoti Kont! Dëgjoni, sot për mua është një ditë fatlumi edhe çdo punë me të parë. Zoti Kont! Sot me të vërtet është një ditë fatlume, Crispin, mi jepni, Zotri, kur t'jetë fatlume edhe për mua, pastaj. Një sekundë. Gjanina! Gjanina! Gjanina!
zëmëroni. Oh, mos u zëmëroni, mos u nxeni ka shumë. Dua t'ju bëj një të mirë. Dua t'ju martoj. Nuk kam nevoj për mbrojtjen tuaj. Edhe unë dëshiroj t'ju martoj pas ëmbjesime. Edhe unë ju them se... Ja. Edhe unë dëshiroj t'ju ja për burë. Koronati. Krespidi. Oj, Krespidi! E shikoni se sa më mbroj qajinë. E shoj, shoni ka. Bëjo. Bëri këtu. Do të martohet në mbrojtjen time. Faleminderit, zoti kom. Ti do të pranosh me hirë ose me pahirë? Do të pranoj me gjithë që. Dash mos prano. Dhe që ti mbushet mendja juve, që unë pranoj, ja dorë, Krespidi. Zoti kont, po... I leni të mbaroj, dashti, i leni të mbaroj. Nuk e kishi fjale se do t'ja jepim koronatit, e? Koronat! Urdo! E a këtu! Dhe, si është puna, mërak? Zoti kondi do t'ja ime motër të martohet. Po, zotri! Dhe do t'marë për burë Krespini, sigur botat për mbysin. Ha! Puna mare! S'më prishet puna fare! Kush s'më do, s'më meriton! Gjanin! Gjani... Bërë më së fundi pas kokësate, ha? Më duket se po. O që se pëndohesh keq për ty. Edhe të shri, kur do të bëni dasmën? Sa më pa. Brënda këtyre ditëve, zotë. Gjani, shumë mirë. E zëtë kontë, e të kuatë zonjëzën kandida? Aja dhe të rashkët. Përse nuk deshet që të kisha unë kënajsin që t'ja dhuroja? Zoti baroni, zonjëzën kandida nuk e kam takuar akoma, ndërsa sa për rashkat, kam të tjera në shtëpi, kam hequr edhe për ju një më të mirë se ajo. Si? Për si? Urdhroni, zonjës. Suzan, urdhroni. Ju lutem i thoni si me mbesit të zbresi poshtë, kam dy fjalë me të. Po si, me njëherë. Zonja Gertrud, më falë. Pikrisht. Zoti baroni, edhe unë dëshironim që t'ju banim një vizit. Më falni, zoti kont, po tani ishte ora e shëtitjes dhe duam të marim pakajur. Aha. Nishtë erdhe, zoti Evarist. Jam në shërbimin tuaj, zoti baron. Mi zonjë, zaka në dita. Që më urdroni, zonjë, ha? Ah, zoti Evarist, ju përket juve që t'ashtë svetoni. Do t'a bëj, po t'kem lejë. Mund t'largon? Jo, ju urdroj të rini këtu. Zoja Suzanë. Urdhroni, zoti Evarist. A i fmi këtë rashkë? Po si, zotri. Është ajo që pletë sot në mëngjes të kur. Po. Dhe kjo unë pojë ma të mirë punën, pa ndër asë e kishe të lerë për Gjaninën. Dhe përse ju a kisha dhe njuve Gjaninë këtë rashkë? Për t'ja dhënë, zonjës, kandida. Po kur unë doja t'ja jepja, më përzunë me një mitë shara dhe s'më lanë flitja. Pas t'ajon përsëri, doja t'u a këteja juve, zotri. Po. Ju nuk do një ta merni, dhe unë, ja falja. Krespini. Po, dhe unë rëzuash dhe ma mori koronati. Koronati? Koronati. Prap koronati. Zotri, mos të thrisni, u atregoju si qëndronë e vërtetë. Po? I zemëruar njëra në gjeldore për të blerve. Në kjeta rastës ishë mbi fuqide e mora. Dhe që bëte? Gjeldurova zotit kondi, po? Po, shumë e drejtë. Unë pas jë mora nga juve, ja dhash zotit baronit. Edhe ju, ma mor prap. Shumë e drejtë. Unë pas jë mora nga juve, ja falë. Zotit Evariste! Dhe unë! Juve! Unë! Juve! Unë! Ja dëroj zonjëzës kandida! Por s'keni gjithë? Shpar dhe të zinë gjithë? Që në kam bërë unë që sharak, është ka punë të marë! Zoti baron! Si? Edhe ju, zonjë, dashkeni të luani me mua? Më falni, zoti baron, po ju s'më njihni mirë. Unë e dëgjova propozimin tuaj. I me mbese dëgjoj dhe e pranoj, kështu që dhe unë me kënaqësi e pëlqeva. Po ju, zonjëzë, përse të më gënjenit? Përse të më i pjetë shpresa? Oh, ju kërkoj ndjes, zotri, po isha në luft me dy pasione është të kundërta. Hakmarja donde të më bëdhe tuajnë,
Ndërsa dashuria më falte varisin. Dhe po të mos kishit kjo në dashnor, jo kaq fort i nxituar, edhe miku im me të vërtetë i përzemërt, nuk do të ishit gjendur në një shtek të këtillë, zoti baron. Po, e vërtet është. Unë e pohoj pasionin tim. Dënoj dobësin time. Por, e urej sjelljen dhe miqësinë e zotit kont. Skaqe, jam shakara, ne jemi miq. Hajde, ta festojmë, edhe ta gëzojmë, këtë ditë të bukur të ashtuje. Mere, shtike bukur, një e rashk, bëri të vimë ndjarotu të gjithve.